Mirë, nesër në mëngjes pritet të nisin edhe takimet në Bruxelles, një takim i shumë pritur mes Albin Kurtit dhe Aleksandar Vučić për të parë se si do të vijojë mëtej rruga drejt marrëveshjes së normalizimit mes dy vendeve, vëmendje shtuar nga Shtetet e Bashkuara, nga Bashkimi Evropian, nga Gjermania, nga Franca, po çfarë pritet të ndodhë nesër, do të ketë progres apo jo? Për këtë do të flasim në vijim, kam në lidhje të drejtë për drejtë analistin Arbnor Sadiku. Arbnor, përshëndetje, faleminderit që jemi ne sot. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Besoj e keni lexuar intervistën e Gabriel Escobar, nuk ka asnjë premtim, zotim nga zoti Kurti për atë që duket se është detyra e parë dhe kryesore e Kosovës, asociacioni i komunave me shumicë serbe. Po, faktikisht është ashtu, domethënë palët nuk kanë pas domethënë një progres qoftë nga Kosova apo dhe Serbia, qëndrojnë në pozicionet e tyre fillestare në dialog. Të njëjtën kohë domethënë kemi pasur probleme të një natyre, si më thonë kështu, qoftë politike, qoftë edhe ligjore, për faktin se të dyja palët nuk janë duke zbatuar domethënë marrëveshjen e Ohrit. Dhe të njëjtën kohë kjo marrëveshje e cila ka qenë më me 11 nene ka kaluar pa protokoll edhe në nënshkrime, që më për fajin e palës sërbe. Arsyeja pse kjo domethënë ka kalu kështu është sepse presidenti Vučić nuk pranoi të nënshkruaj këtë marrëveshje. Dhe më njëherë pas arritjes së kësaj marrëveshje kemi pa kontestimin e Serbisë duke parë Kosova që pa aplikon për antarësim në Këshillin e Evropës. Ajo në kundërshtim me marrëveshjen e Ohrit, si më thon, filloi duke kundërshtuar Kosovën për pranim në organizatë ndërkombëtare, dhe si më thon, kështu bashkia ndërkombëtare nuk e ndeshkoi, si më thon, Serbinë, por e ndeshkoi Kosovën, ndoshta jo krejt pa fajin e Kosovës, pasi që Kosova pat një, si më thon, rol në deeskalimin e situatës në veriun e Kosovës, dhe ky deeskalim nuk u bë domthonë më shpejt përmes shkarkimit të atë kryetarëve në veriun e Kosovës, por munduan që përmes disa proceseve dhe akteve në ligjore të prolongohet dorëheqja kryetarëve në veriun e Kosovës. Aty ku e thatë ju domthonë detyra e parë e qeverisë së Kosovës është, si më thon, që të deeskalojë shumë shpejt situatën në veriun e Kosovës, në ndë të krijojë domthonë klim bashkëpunimi dhe dialogut që përmes ekspertëve të qeverisës lokale krijon një draft statut për familjen. Po, e kuptoj. Pa kaluar pak te kjo, përqendruar pak edhe tek argumentet tuaja, argumente që i përdor edhe zoti Kurti për një qasje më ndryshe ndaj Serbisë, madje edhe në intervistën për Deutsche Welle e ka përmendur një fakt të tillë, por shohim reagimin që ka pasur Escobar edhe i pyetur për këtë çështje kur thotë ne pranuam zgjedhjet me 3%. Pranuam kryetarët pavarësisht se pjesëmarrja në zgjedhje ishte shumë e ulët. Kërkuan vetëm një gjë që të mos ketë provokime, pra të ushtrojnë funksionet e tyre në godina të tjera. Mbështetëm liberalizimin e vizave për Kosovën, mbështetëm antarësimin në Këshillin e Europës. Pra, i kemi bërë gjithë të gjëra për të cilat Serbia ka qenë kundër, thot ai, ndërkohë që përmend edhe sanksionet ndaj kreut të Bias në Serbi, Aleksandar Vulin. Pra duket se është zhgënjur. Nuk janë, si më thonë, sanksionet e bashkisë ndërkombëtare nuk janë ekuivalente njëjtë me Kosovën dhe Serbinë, pasi që në Serbi janë dënuar individ, kurse në Kosovë është dënuar Republika e Kosovës në kuptimin e asaj që janë vënë sanksione ekonomike duke ja bllokuar gjitha fondet IPA dhe fondet që i jep Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes USAID-s dhe organizatave tjera ndërkombëtare që janë qindra miliona, dhe të njëjtën kohë nuk kemi asnjë vizitë, domthonë të shefave të lartë, domthonë qoftë politikës jashtme apo kryeministrave të shteteve të mëdha. Po sepse Kosova shkeli atë çfarë ishte kërkuar nga Bashkimi Evropian, pra Kosova vendosi të fusë me forcë dhe të krijojë atë situatë në veri të vendit. Unë e thash që kjo nuk ka ndodhur krejt edhe pa fajin ndoshta edhe të Kosovës, pasi që Kosova nuk ka arritur që të deeskalojë më shpejt situatën veçanërisht me domthonë shkarkimin e shpejtë të këtyre kryetarëve të komunave, por kjo ndoshta edhe për fajin edhe të listës serbe, pasi që ajo është totalisht e kontrolluar nga presidenti Vučić dhe sipas këto zakonisht i ka provokuar situata të sigurisë, pastaj Kosova si feedback ka reagu për të qetësu situatën atje dhe e ka luajtur si më rolin e zjarr fiksit. Serbët i kanë kriju problemet, kurse Kosova është mundu që t'i shuj ato vazhdimisht. Njëjtën ku
Ajo që ka duhet potencuar është që Serbia nuk ka marrë ndeshkimin e saj pasi që e dim që ata nuk e kanë shumë për synim ose nuk mërziten shumë për Unionin Evropian. Ata qëllimet kryesore kanë në krijimin e Serbisë së Madhe ku... Po pra, po si mund të heqësh paralela atëherë, jo po nuk u ndeshkua Serbia, u ndeshkua Kosova, ndërkohë që Serbia ne dim se ka... edhe dy rrugë të tjera përveç bashkimit Europian, ka Moskën, ka Pekinin. Nuk pa e gjykaj, do më thonë, si më thonë, kështu në këtë rast vetëm bashkimin ndërkombëtar, unë e thash që ajo do duhet të ishte më kujdesshme, sepse e dim që nga e kaluara, Serbia ka qenë vazhdimisht destruktive, dhe qoftë për krimet që i ka bënë Bosnjë-Hercegovinë. Se nuk e di bashkësia ndërkombëtare, mendoni një gjithë tjetë. Mendoj që nuk ka qenë shumë, si me thonën, e kujdesshme në këtë drejtim dhe kam shelë një anënsyn ndaj Serbisë, dhe ne edhim që ajo për plani sërb që ka qenë kaluarën për Serbinë e Madhe, tani është kthyrë në një plan për një botë sërbe, dhe ajo dhiqet nga Ministri Vullin dhe tash është shefi shërbimit sekret dhe mbështetet nga presidenti i Serbisë Vučić, dhe kjo ka për synim dy objektiva. E para që të krijoj domethënë një mundësi që Rusia të vazhdoj bashkëpunimin e saj me botën ruse dhe të njëjtën kohë të inkuadrohet ndarme ndoshta në këtë iniciativën ekonomike BRICS që është antipodi G7-shës. Dhe këtu domethënë influenca të Rusisë si ka lejuar Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por natyrisht Kosova nuk do të shikojë Serbinë se çfarë është duke bërë. Kosova do të kryjë detyrat e veta, do të bashkërendoj aktivitetet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Unionin Evropian, do të jetë kujdesshme në zbatimin e marrëveshjes së Ohrit dhe si më thon obligimet që i merr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe garancat e tyre duhet i lexoj më ndryshe dhe më mirë, sepse unë mendoj që ndoshta disa vende të Unionit Evropian mund ta zhgënjejnë ndonjëherë Kosovën, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e kanë zhgënjur asnjëherë Kosovën dhe gjitha premtimet që i kanë dhënë për Kosovën deri më tani i kanë mbajtur. Dhe Shtetet e Bashkuara janë në këtë koalicionin e vendeve që mendojnë se ka përgjegjësi Kosova dhe janë të gjitha së bashku, është Franca, është Gjermania, është Italia, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Absolutisht. Është Britania e Madhe, pra nuk është se të gjithë nuk ja duan të mirën Kosovës edhe janë duke punuar për Serbinë. Këto do të gjykohet, domethënë kjo pjesë te kryeministri Kurti do të tregohet pak më pragmatik, sipas do të tregohet më bashkëpunueshëm me bashkinë ndërkombëtare dhe do të ketë parasysh që në dialogun midis Kosovës dhe Serbisë nuk mund të fitojë vetëm Kosova, sigurisht që ata kanë për qëllim që përmes Kosovës ta kthejnë edhe Serbinë ka Unioni Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shfrytëzojnë dialogun midis Kosovës dhe Serbisë pasi që vetë bashkia ndërkombëtare ka theksuar që ne Kosovës ja kemi dhënë mundësitë mëlla, ja kemi shpallë pavarësinë, kemi ndihmu sklerohet nga Serbia, ta shetut i është koha dhe mëhon që ne pëndojmë do shta pak edhe me Serbinë atë kuptimin asaj që ta largojmë nga bota rusë dhe ta kthejmë në orbitën e shteteve dhe demokracive liberale. E kuptaj, gjithsesi, ajo çfarë kam përshtypjen ishte edhe një këmban alarmi dhe një mesazh i fort nga Escobar, nëse nuk Kosova të paktën për ta perifrazuar nuk nis zbatimin e asociacionit, pra krijimin e asociacionit, nuk do kishte lobim për njohjen nga 5 vende që se ka njohur, nuk do kishte konferencë donatorësh, nuk do kishte progres në rrugën europiane të saj, nuk do kishte progres në marrëdhëniet e reja që kërkon Kosova të ketë me NATO-n, pra duke u bërë antare partneritetit për paqe si hapi parë drejt antarësimit në NATO. Pra duket se... Kosova po është ashtu siç po thoni edhe ju dhe zoti Escobar që duhet të kryej detyrat e saj, por duhet të jetë shumë e kujdesshme në këtë asociacion, çfarë tipi të asociacionit po krijon. Mund mos krijoj një asociacion i cili është Republika Srpska 2.0, por të krijoj domon një asociacion i cili i jep disa drejta komuniteteve pakisë në Kosovë, çanërisht komunitetit serb, për grumbullim të disa interesave qoftë kështu dhe më thonë ekonomike, kulturore dhe si më thonë në të një natyre ndoshta të trinjive kështu më rallë, por jo të lëshohet në drejta politike të cilat të cëngojnë shtetësinë e Kosovës dhe i krijojnë në manë Republika Srpska 2.0. Këtë drejtim, kjo forme asociacion mund të krijohet vetëm duke bashkëpunuar me shtetë e mike, si që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Gjermania, pasi që Gjermania përmes disa organizatave në Kosovë, si që është ajo Friedrich Ebert
kanë ndihmuar në krijimin e një disa drafteve të këtij asociacioni më parë dhe bashkëpunim me organizata ndërkombëtare me ekspertë qeverisjes lokale gjithandej në Republikën e Kosovës mund të krijohet domthonjë një draft ato i cili është i përgjithshëm dhe i pranueshëm për spari për bashkësinë ndërkombëtare, natyrisht që Serbia nuk e pranon asnjëherë, po në rast se mendoj e pranojnë bashkësia ndërkombëtare do ta detyrojnë edhe Serbinë një formë ose një tjetër që ta pranojë një tip asociacioni i cili është i gatshëm ta pranojë edhe Kosovën. Po, Arbinor, ka një, është bërë një draft statut nga ana e Serbisë. Është bërë një draft statut nga Friedrich Ebert, si ftunë që sa po e thanë. Ka një draft statut që është bërë edhe nga me inisiativ të kryeministit të Shqipërisë, zotin Rama. I vetme që nuk ka një draft statut dhe që është pala që duhet ta implementoj, ta ketë, ta hartoj në përputhje me kushtetutën për të mos lejuar atë Republika Srpska që thoni ju është Kosova, e cila nuk ka asgjë, ka vetëm disa parime që i përmend zoti Kurti, por a mund të negociosh mbi parime pa pasur një dokument në tavolinë? Sigurisht, zoti Kurti ju ka friksuar gjithmonë krijimit të asociacionit, pasi që në opozici më thonë ka qenë kundështari më i madh i saj, dhe të njëjtën kohë është friksuar edhe për çështjet populiste dhe për çështjet votave, sepse në rast ai do ta krijonte një asociacion i cili do të kishte reperkusione dëmshme për Kosovën, sigurisht çaj zgjedhje tashmë do të dëmtohej shumë, dhe ai nuk ka planuar këtë as ta negociojë si më thonë publikisht, vetëm ndoshta ka diskutuar së brendshme me bashkëpunëtorët e tij më ngushtë, por ka qenë këtë drejtim jo transparent, pasi që nuk kemi pas takime me shoqërinë civile, media dhe gazetarët e kështu me radhë, të cilat do të ishin domosdoshmë dobishme për të krijuar një ide plus rreth të asociacionit dhe të kemi deri në fund të këtij viti domosdoshmë një draft konsoliduar i cili pastaj do të dërgojë bashkisë ndërkombëtare dhe bashkia ndërkombëtare të negocionte me Serbinë dhe kështu soi domosdoshmë mund të kishim një lloj asociacioni i cili do të ishte në formën e tij të plot i përshtatshëm dhe i gatshëm të zbatohet si pas saj marrëveshjes së orit, por të njëjtën kohë do të bëhet me dije Serbisë se Serbia do ta hiq nga kushtetuta e saj Republikën e Kosovës dhe të njëjtën kohë të fillojë domosdoshmë që ta pranojë realitetin e ri, ndoshta jo me njohje direkte të mënyrshme, por të paktën mos të bëj përpjekje dhe lobime për ta kundërshtuar Kosovën për të antarësuar në organizata ndërkombëtare siç bëri së fundmi me kundërshtimin e Kosovës në antarësim në Këshillin e Evropës, sepse ishte thyrje e menjëhershme dhe direkte e marrëveshjes së Ohrit, ku praktikisht nuk u qortua as nga zoti Borrell as nga zoti Llajça. Gjithsesi, nuk besoj se ka njëri që pret që Serbia mos ta bëjë një gjë të tillë. Problemi është se si, mund të përfitohet partneriteti dhe besimi tek Shtetet e Bashkuara, tek Gjermania dhe Franca, të cilët janë vendet që mund t'i bindin vendet e tjera që se kanë njohur Kosovën për ta njohur atë. Është shumë qartë kjo që po thoni jo dhe natyrisht në Kosova duhet të jetë pragmatike në këndrejtim, por unë vetëm dhe ishta me theksua atë aspektin që bashkia ndërkombëtare s'ka qenë domthonë direkte njëjtë si me Kosovën dhe si me Serbinë dhe natyrisht që në afat gjatë dështa kjo partneritet që po thoni jo me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian do është më i dobishëm për Kosovën se sa duke menduar se çfarë janë duke vepruar ata me Serbinë. Është shumë e rëndësishme, kom thënë edhe në kalumen, që Kosova të kryejë detyrat e saj në një shumë shpejtë apo i demandë eskalimin e situatës në veri, të shkarkojë një formë ose një tjetër këta kryetar të komunave qoftë përmes dorëheqjes apo shkarkimit dhe të lejojë anash këto aktet në ligjore, sepse kom thënë edhe në kalumen problemet politike midis Kosovës dhe Serbisë nuk mund të zgjidhet me akte ligjore dhe nën ligjore, po vetëm me marrëveshje politike dhe me trysni të bashkisë ndërkombëtare. Në tre është domthonë që të krijohet asociacioni me njëherë shumë i di draft statut i asociacionit komunave me shumë i sërbe, dhe tjetë e gasë me Kosova që deri në fund vitit ta ketë një modës i cili është që me thonë një lej bëkëpunimi, lej është i përshtatë shumë dhe për palin sërbe dhe lej për bashkisë ndërkombëtare, si dhe të njëtë në kohë domthonë që të deeskaloj dhe mund situatën në veriu në Kosovës për mes tërheqës e policisëve speciale atje, dhe kësisoj të ketë një numër proporcional të policisëve që nuk kërion dhe mund pasiguri për shtetarës sërbë në veriu në Kosovës. Qëfar për të nesër pas takimit me Kurtin dhe Vučić? Mendon se do e thjesht një takim sa për hir të takimit, palët ullën në një tryez, apo mund të ketë edhe arritje për
çështje ndryshme. Po faktikisht siç e thatë edhe ju, pritjet janë shumë të vogla dhe natyrisht unë do doja, si më thonë, që këto pritje na, domthonë, si mund të na befasojnë ose të na surprizojnë, kjo varet krejt sa kanë punuar, domthonë, këta ndërmjetësues ndërkombëtar, por kjo paçka se nuk është krejt vetëm në obligimin e tyre, sepse për të pasur sukses një takim qoftë dy palëve që janë mosmarrveshur këtë rast Kosovës dhe Serbisë, në vetë të vullneti i mirë i palëve që janë mosmarrveshur këtë rast edhe i Kosovës dhe i Serbisë, ky vullnet siç po shihet ende nuk është janë thyer ato akujt e vjetër dhe qëndrojnë pozicione fillestare, por ndoshta vet kthimi i tyre në tavolinën e bisedimeve është një pikë kthese në dialog, pasi që kemi pas shumë situata të tensionuara në verimin e Kosovës dhe një numër të madh të krizave në Kosovë. Mendoj që ndoshta vet kthimi i tyre në tavolinën e bisedimeve është një farlloj pikë kthesës në dialog dhe pas kësaj presim domthonjë që të ketë edhe veprime konkrete të bashkisë ndërkombëtare, qoftë të zotit Escobar dhe Borrell, qoftë me përdorimin e termave ose marrëveshjeve që ndryshe njihen të bëhen me rrosolere, ose përdorimin e metodave tjera bindëse diplomatike që për palët që janë përgjithshme në dialog duhet të jepen të bëhen karrota për ato që janë pa përgjithshme duhet të jepen shkopin. Dhe në këtë rast kemi pa që bashkia ndërkombëtare është mundu që dhe Kosovën dhe Serbinë ta ndëshkojnë një formë ose një tjetër, Serbinë përmes akteve individuale, kurse Kosovën përmes akteve të bllokimit të çështjeve ekonomike, siç janë domosdoshmë sanksionet për fondet IPA dhe fondet amerikane që jepen për Kosovën. E kuptoj. Arbënor, falenderoj shumë që isha me ne. Falenderit dhe juve për ftesën, ishte kënaqësi, dëshiroj një punë të mbarë.